Qyteton në Hagë, qytetin me dritat në qëtitje që kam sot e përshëndes pa përfizimet të mia një mbrëmje dhe krijimet të mia në punën të mia. Tash kemi për skulpturave dhe artet në qytet që ekzistojnë dhe janë një hapësirë së krijimtarisë, mendimeve të lira, kjo që shifet më lart. Mbrëmja po frymëzuese një ari, pasi ta quajmë më ndryshe. Nuk duket as mirë, po është në fakt. Shumë në trupin të tërë. Turat në qytet dhe liria e mendimit dhe liria e krijimeve të premtimeve të artistëve dhe piktorëve. Qytetin me drita. Halanda.